Para një kohe nuk e kujtoj me vjet, po me siguri ka 5, ma shumë se 5 vjet i ka një deputet i parlamentit Kosovës ka thonë në parlament një kill ujë. Edhe ja patën bo të madhe njerëzit në atë kuptimin e, qysh një kill ujë. Kjo nuk është një kill ujë, kjo është një litër ujë. Këto u duh me dit ai. A dim se po përmenin këta musliman. Do me thonë, nuk ju pëlqejke njerëzve pse nuk pe mat me atë masën që ja kanë caktu njerëzit me mat me ta. Uj matet me litër, pesha matet me kill. Këto do të me ditë deputeti. Kjo nuk po më intereson mu. Kjo as që më intereson mu. Unë po du me ardhë me ty te që kjo. Allahu Azza wa Jall i mat gjanat me librin e tina. E na duhet me i mat qysh i mat Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë libër. Jo me ja ndru kuptimin. Për shembull, kur e mat vitin, e mat me haxh, prej haxhit në haxh, tet haxhe e gjani në librin e Allahut Azza wa Jall. Kjo do me thonë, 8 vite. Do me çka e ka mat? E ka mat me haxh. Nëse e mat vitin me haxh, ke bo hajr, ke bo mirë. Ajo ku krejt po du me ardh une, është puna e natës të kadrit. Natën e kadrit e ka mat Allahu Azza wa Jall me çka? Me muj. Ama tash koncentrohu, a i keni njerëzit qysh e spjegojnë? Thot Allahu Azza wa Jall, Lejletul Qadr, nata e kadrit, khairun min, ma me vlerë se, ma e vlefshme se, elfi shahr, 1000 muaj. Ma e vlefshme se 1000 muaj. E pari gabim që e bajnë njerëzit shpesh thonë sa 1000 muaj. Nuk është sa 1000 muaj. Është ma e mirë se 1000 muaj. E kur është numri bazë 1000, wallahu alem sa është ma e mirë. Numri bazë është 1000. Mirë po çka? Muaj o musliman. Muaj. Allahu e ka mat me muaj subhanahu wa taala. Muaj. Pse po tham këta? Për shkak se njerëzit o muslimanë e ke pa matematika e njerëzve, e ke pa qysh s'un rrin me pasu librin, menjëherë mundohet me ndryshu. 1000 muaj bajnë, ngo, 83 vjet e 3 muaj. Kush tha me mat me vjet bre vëlla? Pse pe mat me vjet natën e kadrit? Allahu e ka mat me muaj, sikur ai deputeti që ja ka ndru e po kesh me ta, Une po tham ty mos e mat me vjet, mate me muj, Allahu e ka mat me muj, ma me vlerë se sa, se 1000 muj. Tani a keni, tani mrrim te finalja, kjo është, kjo është, kjo është çmenduria që kom ni për dinin e Allahut Azza wa Jall, kur të bin shembullin 83 vjet e 4 muaj, paramendohet është sikur me i marr rrogat e 83 vjet e 4 muajve për menjëherë. E, tebarakallah. Tash, mrrive te cili është rroga. Kjo është ajo që të intereson. Kjo është ajo që ti e brengos veten. Rroga. Rroga. Domethanë, Allahu Azza wa Jall e ka matë me muj o musliman, edhe mate natën e kadrit gjithmonë me muj, gjithmonë thuj, nata e kadrit është ma me vlerë se 1000 muj, harro ato 83 vjet e 3 muj, edhe në qoftë se ke llogarit një herë sa vjet bajnë, Ama mos e mat kështu, mos e mëso me kësi edebi, me kësi kulture, mos sjell me ajetet e Kuranit, mate me ato që e mat Allahu, thuj ashtu qysh ka thonë Allahu, pasoje ato që ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala.